Shqipëria pa dyshim ka qenë këtë vit më shumë se asnjëherë tjetër në qendër të vëmendjes së medjave të huaja që e promovojnë atë si një destinacion turistik. Në këtë masivitet marketimi të vendit tonë i bashkohet gazeta gjermane Prisma që thotë se dikur Shqipëria ishte një vend i izoluar në kohën e komunizmit, por tani po gëzon një reputacion si një destinacion i jashtëzakonshëm, i pasionuar, plot aventura dhe shumë i përballueshëm. Gratë po dalin nga rolet e tyre tradicionale dhe po menaxhojnë në mënyrë të suksesshme komplekset hoteliere dhe po sigurojnë marketingun e duhur në internet për strukturat e tyre akomoduese. Një sukses i jashtëzakonshëm në fushën e turizmit nuk do të ishte i mundur pa bukuritë natyrore të vendit tonë. Me plazhe që të lënë pa frym, malet piktoreske dhe një histori të pasur, vendi ynë ofron një alternativë interesante kundrejt destinacioneve të mbipopulluara si Italia apo Greqia. Detion ofron të gjitha bukuritë tipike të Rivierës Mesetare, por pa turma vizitorësh dhe çmime të larta. Dërmiu është një nga vendet më magjepsëse për pushime verore. Në pikën e njohur bregdetare po punohet për ruajtjen e traditës dhe paprekshmërinë e siteve kulturore. Shtëpitë e vjetra po restaurohen dhe shndrohen në hotele duke ruajtur vlerat historike. Kryeqyteti Tirana është një qytet plot gjallëri, ku ngjyrat e theksuara të mureve të ndërtesave largojnë zymtësinë e arkitekturës komuniste, thuhet në artikull. Nëse në jug turistët të huaj do të gjejnë plazhe të jashtëzakonshme, në veri turistët do të kenë mundësinë të shijojnë peisazhin malor kryesisht të paprekur.